Monumenti Gostivar i cili u ngjyros me ngjyrat kuqezi për festat kombëtare të shqiptarëve u vandalizua nga autor ende të panjohur. Atë kanë kthyer në gjendjen e mpathshme forumi rinor i Alancës për shqiptarët në Gostivar. Albioni Sini, kryetari i frashë të Gostivarit, theksoi se qyteti do të vazhdoi të jetojë me sloganin "Të gjithë banas, të gjithë Gostivaras", të cilin kryetari Arben Tanavari e kishte në zgjedhjet lokale të vitit 2021. Shtoj se mbi shkrimit e shfaqyra ditë më parë nuk mund të prishin harmoninë e jetesës së përbashkët, pavarësisht që këto provokime, si çaj tha, janë këmbëm në alarmi në vendin tonë përmes të cilave tentohet të, të prishin marrëdhënie të ndoretnike. Ashtu siç edhe e dini, vetëm dua t'ju rikujtoj se në vitin 2021 Ekipi Taravari dhe Alianca për Shqiptarët si moto të zgjedhjeve lokale të atëhershme e kishin sloganin të gjithë baras, të gjithë gostivaras. Dhe mbi këtë parim, ne kemi dhën ide dhe mesajet të qarta se në gostivar të gjithë duhet të jetojmë baras, duke pasur tolerancë për njëri tjetrin dhe duke i respektuar simbolet komptare të njëri tjetrit. Kjo që ndodhi dje duke vandalizuar Shqiponjën apo simbolin tonë komptar, ishte një komban alarmi për demokracinë në Republikën e Macedonisë Verilt, duke vendosur shkrime të vjetra mbi të gjitha të rrezikshme në dekor të qytetit. Kjo gjë duhet të ndalohet sa më parë, të mos përsëritet kurr dhe të jetojmë në paqe dhe në tolerancë mbi njëri tjetrin. Iseni tha se nuk kanë informacion se kush qëndron pra pa vandalizmit, por beson se mbi shkrimi Kosovoje-Serbie nuk mund të shbëj sovranitetin e Republikës së Kosovës. Nuk kemi informacione të sakta se kush mund të jetë autori asaj që ndodhi dje, mirë po ma merë mendje se mund të jenë disa ultranacionalistë të palës tjetër, të, të cilët me shkrimet të tila nuk mund të, të, të bëjnë gjë, veç se të bëjnë provokimet të kota që nuk, që nuk ndikojnë aspak në atë që Kosova është të të lirë dhe demokratikë dhe sovranë. Ndryshe nga njëra anë e Shqiponjës, dje shkruante e Kosovë e Serbije, Mkd, kurse nga anë atjetër Mk, dërko që veç Shqiponjë ishte mbuluar me në të zisë që mos dalojt si simbol. Paraprakisht mesajshet të ndjashme me fyërje dhe orejtje nda Shqiptarve, u ushfaqen edhe në për disa objekte kolektive banesore dhe në për fasadat të shkollave fillore në Gostivarë.